Askush nuk kishte menduar se aty ku Nikola Tesla kishte vu pik, një shkencëtar tjetër do ta shëndronte atë pik në presje. Këtë kishte arritur në vitin 1985 profesor doktor Rifat Gjota nga PEA. I mahnitur me demonstrimin praktik të zbulimit, akademiku kroat Toma Bosanac kishte thënë: "Çka tu desht që të bësh këtë kaos në shkencë, o Gjot?" Bashkëbisedimin e vetëm të para 26 viteve, të pa transmetuar deri më tani me profesor doktor Rifat Gjotën, e keni këtë të shtunë në ora 19 në Klan Kosova në emisionin Fakte me Adnan Merovcin, ku flet fakti, s'flet Rifati. Ku flet fakti, s'flet Rifati? Merovcin.